Receta bio që ju bën të ishni dhjamin e barkut. Ruajeni pasi ta keni dëgjuar. Dhjami në bark është një problem që shumica prej nesh e ka. Zona rreth barkut është më vështirë për t'i dhënë formë dhe pse mund të ushtrohemi, të ham apo të shkojmë në palestër. Në këtë video të PubliAlp do të shikoni një recetë mjaft efektive e cila ndihmon në djegjen e yndyrnës rreth belit. Kjo recetë mund të kursejë energji nga të shkuarit në palestër. Përbërësit: një lugë çaj me çaj jeshil, 3 gjethe dafina, një shkop kanele, 800 ml uji. Me nxitjen e metabolizmit dhe stimulimin e procesit të djegjes së yndyrnës në trup, këta përbërës janë jashtëzakonisht të dobishëm. Pasi të keni vluar ujin, shtoni gjethen e dafinës, çajin jeshil dhe kanelën. Bulojini dhe lërini të rinë bashkë për 15 minuta, pastaj kullojini. Rekomandohet të konsumohet me njëherë në mëngjes pasi të zgjoni me stomak bosh. Gotën tjetër pasi të keni ngrënë në mëngjes dhe të tretën vetëm para se të shkoni në shtrat në darkë. Kujdes, nëse jeni shtatzënë apo me qumë zhjiri, mos e përdorni këtë trajnim.